Arkeologët në Pompei zbuluan mbetjet e tre viktimave të tjera të vulkanit Vezuvi që shpërtheu në vitin 79 e rëson. Skeletët u gjetën në një punisht e buke dhe dyshohet se janë dy gra që po mbronin një fëmijë të moshës 3 ose 4 vjeç. Gjetja e tre viktimave të vulkanit ka bërë bashk një ekip të tërë arkeologësh, antropologësh, vulkanologësh dhe sismologësh, të cilët kanë punuar për të nxjerrë sa më shumë të dhëna nga këto zbulime. Zbulimet e fundit janë bërë fal projektit të madh të Pompejit që nisi në vitin 2012 për të ndalur degradimin e parkut arkeologjik. Mbi 100 milion euro janë lëvruar për të ruajtur zonën dhe për të kryer gërmime. Ministria Italiane e Kulturës ka deklaruar se projekti po ecën mjaft mirë.